Unë isëm në mjesë si gjithmonë, me shoferat dhe ikëm në destinacionin e punës në fshatin Shli, për reparim në rrugës kryesore. Ikëm aty, nga ora 8 ishim Shli, morëm makinerit, vazhdu në punë. Ky personi, ky kriminali më thonë që kanë qenë tonë ditën në lokali, ishte në lokali, në lokali vogël aty. Ne vazhdu në punë. Ju mjeste, patë personin në lokal? Nuk e njifshim, unë se kena pas një, se kena pas kontakt me dhe. Se kemi pa një? Jo, se njifshim, këshu si përgjithshëm. Edhe, hikëm punë, marëm rrugën kryesore, rreth orës një, e thëmë shoferave, shkoni dhe hambuk të lokali. Shoferat i një qere kore para, aty para lokalit, por rishit, unë me kërë plakon, por shifshim një rrugë, për ta bë. Shkoma aty të lokali, u fotëm mrena, lokal, sa e na fotë mrena për të hangër, aty ka kris automatikus, në fillimin e bukus. Tani nuk di se gjati si ka konflikt me mund punës dhe bashkisë. Nuk kishte, a kërkesat njerë ato janë gënjeshtra që thotë për 10 metra rrugë se si ka bo kërkesa së njonit. Se ne di boshim gjitha rrugës, se na po dha unë kryetari bashkisë, që do të rinjë dhe i javë tjetër, këshim vetëm rrugë kryesore, njerë dhe i javë tjetër të i bërën gjitha rrugë të fshati Shli, të i bërën të gjitha. E ne do të vazhdoshim ditë në onë anë nga lagja, unë si ati i shpinë, po anë i poshtë. Nuk i ka thonë kujt as 10 metra, as 100 metra rrugë. Nuk ka ardhur për ndihmë. As njëherë, as nuk e njifshim fare. A i dalje thotë që i ka bërë kërkesë një për ashtu. Ka pas një sebeb tjetër se di unë. Punë, jo, se s'ka bërë kërkesë kujt. Ne kina hynë në lokal, a i ka qënë tonë ditën, kështë e gjithë qere kore para se të shkoshim ne aty, në këdal nga lokali. Ne kina hynë lokal në orën 1.35, 1.20. Rath orës 2. Po, afër orës 2, dhe fiks në orën 1.50 ka krisë automatiku, në 2.10 ka krisë automatiku, në 13.52 minuta ka bërë kryetarin e bashkisë. Të një, këtë momentin ku krisë automatiku, fëtë brenda në lëvratë? Jo, asë ka fërfarë vetëm, ka fëtë vetëm u shifte kash automatiku, kash sekundin aty u bënë. Sa plumba ka zbrasë? Në ngelli hapur karikatorja, si kom numëru plumat, po sa merë karikatorja? E përfundo? Po, në ngelli hapur në? 32 plumat. I nëzorit gjithaj në lokal. Kishte karikatorja tjetër? I kishte dy, kur të dole mjashti, kishte pas dy tjera me vete. Po ato sa rriti, se njërë është ty një kryplaku, ja kapi kryplaku, të më një nga funi, ma punë sekundash. Edhe vetëm i thosht e këshu kryplaku, që në shumë se ti divras gjith. Dhe është me fut karikatorja tjetër. Meri mush. Edhe mund t'ishte bo, ma të aja, dhe t'ishte vratë gjithë. Qa ishim mrena një lokali vogli, ishte. A i minë shtime, vrau 4 veta. Dhe ta mushte prap, edhe e pengëj, se mund t'ishte vratë gjithë. A i ka në beqirin për t'i vratë gjithë. Ju, ne kina mor informacion që parë dite ka qënë në t'lokal duke pyrë me Hamid Bucin, që ka sotë... Me personin, me vejtim, po. Ishin shok bashk, të në ditën. Me thanë që rrinë për ditë bashk. Ato e sot e rasia, shokun e vetë, ishte në kama, jo ullë me nesë, si ishte në shokërinë tonë, të lokali, në kama të banoku, po vindë në një, edhe e kapën. Edhe ato e kina silë ne, i kom vonë në fugon. Të nëmi nuk të ndalë nuk të ki Hamid Buci, nuk ishte punë nësi i bashkës? Jo. Po vëlletar ishtë përlote? Jo, asë se kina pa fare, në rrugë fare. Jo, nuk e kina pa në rrugë fare. Se kina, aj... aty të lokali, unë mrapa e njofta më thanë se kush ashtë. Pas të komonë kryetarin e bashkisë, përdojnë një në shpetë, i kena vërë fogonin e bashkisë që kena. Kënë vërë Zenalin edhe këtë Bucin, Hamid Bucin. Kurse mentorin e patë morë, patë arëtë mi makin tjetër, me gjithë plagosin asë të hangin. Konflikte nuk ka, se këmë nuk ka... Unë me prezencën time, unë sa ka martë shofer nga qëni qerekore aty, para. Para shofer? Nuk e dija kanë debatu. Sa kom bardhë me kryplakë, nuk kena hymë mrena në lokal. Punë, 5 minutër sa në ka pësillë bugën, ka kris kalashe aty, dherë të lokalit. Filimi i bugës që po filoshe. Ju thatë që pak minuta më parë që a i përrari lokalit në kërkët që thanin bugë e shpia. Po, tha kom bugën makinë, kom pësillë bugën makinë, tha që kom e tham ke shpia, shpia ishte larkë, ko është këj vole do përnoshim, a e thamë bukë të 10 minuta hikim. Pëse me ndonin që ka përne konflikt i përnari? Nuk e di, ja, i bova kja e thamë bukë shpi, në thot edhe e tjera, se ne ka silë bukën. E kështë e bukën makinë vogël,
E thot, a hik me shpia, vë duk lartë shoferave, ishte lartë shpia, ja tha, ham të dy minuta buke, hik më punë. Ju e kini parë dhe para ditja, a kishte me gjendje depresion? Nuk, unë edhe sot e këmë parë televizor, së njëf. Nuk e njëf si, po me që e parë televizor të li mund të daloj, nuk ke kam, a i ka letë të ditë në lokalis, në lokalis së kërani, si ishim punë. Rritë e vazhdimisht këtë lokal? Pa, pa, për ditë, aty, këso fanë. Nga mjesin dërgë. Si pas burim me të fshatit, ishte problematik i fshatit? Problematik, problematik. Nga dresja, problematik të njëtë. Të njëtë problematik? Pa. Po, erdhe në ngellin e punë, nëse dishim se kush është ti, gjithë fshatit nga respektu, ne e me munu me u shërbim e bo, po, gjithë nga respektu, me mirësjellje, me respekt gjithë, fshatit. Dori një, bani hatanë.